Një vit nga arrestimi i grupit kriminal të grabitjeve me armë dhundaj blindave që transportonin para të bankave të nivelit të dytë drejtërinasit Prokuroria e Krimeve të Rënda kërkoi sërish 3 muaj kohë për të kryer hetime më të thelluara. Kjo kërkesë e prokurorit Enaid Naquçi, i miratuar nga gjykata e Krimeve të Rënda, ndërsa të pandehurit nëpërmjet avokatëve të tyre kundërshtuan vendimin. Një vit më parë, si autor të dyshuar të grabitjes mbi 10 milion euro në prangat e policisë Ramfatjon Xhuliu në Imavdylaj, Ditjon Memlikaj, Admir Çerpja Dashamir Kupa, Ernest Kupa, Dritan Sinani dhe Aleksandr Murataj. Këti arestimi mundi të shpëtonin Admir Murataj një orë si Admir Nikaj, i konsideruar si kreu i grupit kriminal dhe personi që drejton dhe dhe grabitjet. Deri në këtë fazë të jetimit, Prokuroria ka mundur të rikuperoj nga kontrolet e ushtruar në shtëpit e të dyshuarve një plerë prej rreth 380.000 euro, nërsa shumë atjetër nuk ka asë një qur. Për këto grabitje në nakuz u vun edhe rojet e policisë private, nërsa 4 për tyre u dënuan për shpërdorim dhe tyre. Prokuroria arriti të zbardhë skemën e grabidja së këti grupi pas deklarimeve të fation Gjulliu dhe Admir Qerpjas, të cilët sot kanë marrë statusin e bashkëpuntorit të drecis.